Mbërri në brigjet e qytetit bregdetar të Sarandës, Anija më e njohur në botë, Queen Elizabeth. Kruazieri transoqeanik, Queen Elizabeth, është ankoruar në orët e para të së martës në portin e Sarandës dhe do të qëndroj vetëm një ditë në këtë port, e më pas do të largohet në mbrëmje. 2200 turistët kanë zbritur në terminalin e portit të Sarandës për mes varkave lidhëse nga kruazieri madhështor. Udhëtarët të nisur nga porti i Takës në Greqi, zbritën në gjirin e Sarandës, për të shijuar qytetin antik të Butrintit, Gjirokastrën dhe Syrin e Kaltër. Shoqëritë turistike pritëse në Sarandë kanë nisur transportin e pasagjerëve të anijes mbretërore drejt vendeve arkeologjike. Sipas informacioneve nga porti i Sarandës, pasagjerët e Queen Elizabeth janë nga Amerika, Gjermania dhe Franca. Kruazieri Queen Elizabeth pas ndalesës në Shqipëri do të niset drejt Italisë. Anija superluksoze është ndërtuar vetëm disa vite më parë dhe ka zëvendësuar anijen tjetër mjaft të njohur, Queen Elizabeth I, e përuruar nga mbretëresha Elizabeth 4 vite më parë, kruazieri transoqeanik mund të mbajë deri në 2000 pasagjerë.